Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Disa ditë më parë Mihrije Brahas dhe Naimit i rdirur kati i dytë i shtëpisë së tyre në Prishtinë. Gjarja ka ndodhur me 10 maj, por lajmi është bërë publik vetëm së fundmi. Brenda në shtëpi ndodhi djali dhe nusja e tij, ku fatmirësisht s'kan pasur asgjë. Në një intervistë, Mihrije Braha ka treguar se si ka ndodhur ky incident. Mihrije ka konfirmuar se shkaku ka qenë një defekt elektrik. Një zgjatues elektrik ka marrë flak. Këngëtari shtoi se ka qenë faji i saj, pasi ishte ajo që ka vendosur zgjatuesen. Artisti u shpreh se para se të nxirrte xhirimet e emisionit, ka pasur një krizë që nuk e kishte pasur kurrë më parë. Ndërsa lajmin e ka marrë vesh pas programit dhe janë nisur më njëherë në Prishtinë.